Presidenti Biden promovon planin e tij të punësimit prej 2.7 trilion dollarësh, i pari në listën e propozimeve ambicioze që pritet të diskutohen javëve të ardhshme në Kongresin Amerikan, është ligji masiv për rindërtimin e rrugëve dhe urave, fuqizimin e shërbimeve të internetit dhe sigurimin e ujit të pastër që tashmë kanë nxitur kritikat e republikanëve. Ai beson se mund të taksoj, shpenzoj dhe rregulloj vendin tonë dhe të ketë sukses. Një betejë që ka vëmendjen e Kongresit këtë muaj. Çështje si reforma policore, kontrolli i armëve dhe emigracioni, sipas vlerësimit tim do të anashkalohen duke u fokusuar në planin e familjeve amerikane dhe infrastrukturës, duke ditur se mund të bëhet shumë në këto dy aspekte të mëdha legjislative. Por presidenti Biden i sfidoi ligjvënësit duke u kërkuar rishikimin e reformës policore. Një propozim i ngjashëm nuk u miratua dot në Senat verën e shkuar, mes protestave për vdekjen e George Floydit. Duhet të bashkohemi për të rindërtuar besimin tek zbatuesit e ligjit dhe njerëzve që ata u shërbejnë. Ta bëjmë këtë muajin që vjen në përvjetorin e parë të vdekjes së George Floydit. Demokratët paraqiten edhe një propozim gjithëpërfshirës të reformës së imigracionit në fillim të këtij viti, e cila pritet të miratohet pjesërisht në klimën e sfidave politike. Për më shumë se 30 vite politikanët diskutuan për reformën e imigracionit dhe nuk kemi bërë asgjë për të. Është koha ta rregullojmë. Sfida kryesore është një taktikë që përdoret në Senat e quajtur filibuster, ku ligjvënësit zgjasin fjalimet pafund për të bllokuar votimin. Për ndryshimin e këtij rregulli duhen 60 vota. Ata janë të varur nga kjo taktikë. Pyetja në fund të ditës është, a i kanë ata votat e partisë për të ndryshuar taktikën që të kryejnë disa gjëra? Kjo verë është mundësia më e mirë për Zotin Biden dhe demokratët të kalojnë propozimet e tyre para se vëmendja e Kongresit të kthehet te miratimi i buxhetit të qeverisë dhe zgjedhjet afatmesme të vitit të ardhshëm.